pa dëshim se kur përmenë në fjolla sprov, tek njerët t'ingullon se diqka e fështirë, si një sfid, një barierë që u delë në rrugë, fështirët i kalushme, nga njerë edhe shkakton problemin njetë në tyre e kështu më radhë. Allahu Gjallahu Ala përmenë se aja është i cili ka kryuar jetën dhe vdekjen për t'i sprovuar njerët, ledhi khalek al mauta wal hajata li jebluwa kum ejukum ahsanu amela. Aja është i ka kryuar vdekjen dhe jetën për t'i sprovuar juve se cili jeni më vepër mirë. Prandaj, sprova është ligj jetës që Zotë Gjallahu Ala e ka vendos njetë në kësaj bote për limit saktuar, jo për me i dëmtu njerëzit, jo për me i shkatru ata, mirë po për me nëzirë kvalitetin e cilësin. Nga njeriu kur është përballë në vështirësi e jap atë më të mirën, e jap atë kulmin e angazhimit të tij, dhe kjo e bën pastaj njeriu që të jetë më të vërtet i dalluar nga të gjitha krijesat e tjera.